Mirëmbrëma dhe mirëserët miq të Kubit Sportiv. Do të flasim pa humbur kohë sa i përket derbit të kryeqytetit, ku aktualisht luhet përballja numër 169 mes Partizanit dhe Tiranës. Sa i përket Superligës Shqiptare, teksa Christian Ba debuton në derbi me gol duke kaluar në avantazh skuadrën e Partizanit. Për të folur për gjithçka sa i përket derbit për tifozërit, por edhe reagime mund të themi nga drejtuesit e dy skuadrave. Un kam në studio në këtë diskutim dy kolegët Edi Ajdini dhe Orten Sabulla. Përshëndetje dhe mirëseerdhët. Përshëndetje. Së pari duat ju falenderoj dy fish për shkak se në një periudhë derbi është shumë e vështirë. Në fakt dhe sigurisht duhet ishim në stadion, por puna Edi na detyron që të jemi këtu sot. Në një vesh andej mbajmë nga stadiumi dhe ndjekim ndeshjen, po lajmi i mirë, të paktën zhbllokimi i Mba, të paktën impresioni i parë që më dha, zhbllokimi i Mba, sepse pavarësisht le të themi pjesës së tifozëllëkut, është futbollisti më i shtrenjt që është bler në merkaton e janarit, 100 mijë euro nuk janë pak për një futbollist. Prishmërinë e tij ishin të larta dhe pavarësisht rezultatit të ndeshjes, lajmi i mirë është për mendimin tim që arriti të shënoj gol për më tepër në një ndeshje të tillë. Ndërkohë, Orten, si e sheh këtë përballje mes Partizanit dhe Tiranës? Pak çaste më parë, në fakt të ndoshim që ishte edhe në raportim me situatat atje, por fillimisht për dy skuadrat, apo me këje tifoze? Tani, unë jam tifoz me Partizanin. Dhe besoj... Nga që bëri golin, besoj. Jo, nuk kemi aqë, pranojmë dhe humbjen dhe fitoren, sigurisht. Por nuk e di pse gjithmonë, duke qenë se vajzë, ndoshta nuk kemi aqë të përfshirë në pjesën e futbollit, por nëse do flasim për pjesën e tifozërisë, në mendimin tim është pak më e nxehtë tifozëria e Partizanit, kështu që më ka shtyrë që të bëjmë pjesë tifoze e Partizanit. Të mendoj se kështu si që ka nisur ndesha, kështu do të përfundoj me Partizanin që do të marrë fitoren. Kështu me nxitim flasin gjithë tifozët e Partizanit, di me njëherë me të bërë golin i vullosit në trafikshin? Unë shpresoj të mos mbaroj kështu, shpresoj të kemi gola të tjerë, sepse është një nga ato ndeshje të cilat duhen shijuar si në ekranin e televizionit, ashtu edhe në stadium, për interesimi i lartë i tifozëve tregon këtë, është një numër, le të themi, në ato ndeshjet që kemi luksin të ndjekim vetëm një herë gjatë një faze, një ndeshje të tillë me kaq shumë tifoz, kështu që për të mos zhgënjyer gjithë atë numër tifozësh në njerëzit që janë në shkallët e stadiumit, shpresoj të ketë gola të tjerë. Atmosfera ishte fantastike me tifozërit e të dyja skuadrave të cilat janë në lartësinë e dur, përjashto dy grupimet ultras që dihen tashmë atë se çfarë ata dhurojnë në ndeshje të tilla, por edhe pjesa tjetër. Dhe regjiona ndihmon me disa nga planet ku tifozët e Partizanit i drejtojnë stadiumit. Mund të themi ka pasur Ortensa duke qenë se ishte në terren si pasi kishte disa intervista interesante të cilat sigurisht mund t'i shohim më tej, po për të vjuar me atë çka pe aty. Të shikosh një derbi midis Tiranës dhe Partizanit është gjithmonë, përveç pjesës së futbollit, është fantastike sa i përket pjesës së tifozërisë. Unë jam me Partizanin, por nuk mund ta mohoj që dhe tifozëria e Tiranës është fantastike në atë që bën tifo dhe këmbgulje e papar në për të mbështetur skuadrat e tyre. Tirana dhe Partizani, unë do të quaj janë në luftë të përjetshme, që në fillimet e tyre kanë qenë dy skuadra që gjithmonë kanë qenë në luftë, por tifozëria është fantastike. Unë pata mundësinë që të bisedoja me disa tifoz, ku pash kishte familjar që kishte ardhur nga Lezhë për shembull me fëmijët e tyre dhe me bashkëshorten për të ndjekur Partizanin, apo kisha edhe tifozë të Tiranës që ishin të vegjël në moshë, por dinë me saktësi çdo fitore të Tiranës, çdo humbje të Tiranës, çdo lojtar, çdo trajner që ka pasur Tirana, që për moshën e tyre është e manitshme dhe kjo tregon se sa të zjarrt janë ata në ndjekjen e futbollit, por sigurisht edhe në ndjekjen e Tiranës apo dhe Partizanit. Si ju duket gjë lehtë zakonisht ti jesh tifoz të futbollit? Jo, nuk është. Unë do doja të përmendja edhe për pjesën e vajzave. Nëse do ta krahasojmë disa vite më parë, ka qenë tabu ose ishte diçka e çuditshme të shikoje vajza në stadium, por sot kam parë vajza thuajse ajsa dhe djem. Ndoshta ishin janë pak më të stepra sepse sigurisht nuk mund të ta tregojnë atë entuziazmin e tyre ajsa mund të bëhen grupime djemsh,
Por nuk ngurojnë ta tregojnë, mbanin veshur fanellat, shajet e skuadrave përkatëse dhe ishte një numër akoma dhe më i lartë dhe ishte dhe një sigurisht një situatë e tillë është shumë entuziaste dhe për vajzat që të përfshihen në sport dhe të sjellin dhe një kulturë tjetër që jo vetëm sporti është vetëm për meshkull, por përfshin dhe vajzat. Përqendruar pak tek tifozëria e disi e parë afro. Atëherë edhe unë më tepër se 10.000 pra në vazhdën e kësaj që sapo u tha tashmë për pjesën e tifozërisë vajzave, unë i kam ndjekur dhe më herët edhe përpara se ndeshja të zhvilloheshin në Air Albania, edhe në stadiumin Selman Stërmasi përgjithsi kur zhvilloi derbi ka pasur pjesëmarrje, por jo në këto nivele. Dhe për mendimin tim, infrastruktura stadiumi i ri ka bërë që njerëzit dhe të gjithë personat të cilët dëshirojnë të shkojnë një ndeshje futbolli të jenë komod në atë stadium. Është vetë natyra e tillë stadiumit, mënyra se si është organizuar që jo vetëm vajza, por dhe familjar. Unë shpesh kam shkuar edhe me familje në stadium për të ndjekur ndeshje të çfarë do llojshme, sepse është një impiant modern, realisht, që të bën të ndihesh mirë të ndjekësh një ndeshje futbolli. Kuptohet që do të ketë edhe problematika, por që besoj se me kalimin e kohës do të superohen. Do të emancipohem më tepër sepse pjesa le të themi përveç pjesës që të tifozëve që janë pas sportave, pjesa në ballore le të themi është një pjesë goxha e emancipuar që bën tifozëllok mbështet skuadrën e zemrës dhe që dhuron një atmosferë vërtet fantastike. Në fund fundit futbolli është për tifozët dhe shpresoj që tifozët të jenë protagonist për mirë në ndeshjet e futbollit, ashtu sikurse besoj që edhe ditën e sotme në ndeshjen që po luhet aktualisht, të jenë tifozët ata që të japin të dhurojnë spektakël në tribuna dhe të përgjigjen në farë mënyrë edhe lojtarët. Por nuk buan incidentet e di. Po sepse të tilla janë derbet, në përgjithësi do të ketë incidente, mos harojmë që derbi i fundit, loja gjithmonë ka pasur ndërprerje, ka shkuar mbi 10-15 minuta, kështu që uroj të mos ketë sot dalesa të tilla pavarësisht problematikave, goditjes së dy portierëve të pak nga ato që pam pak minuta më parë. Policia me sa pash dhe sa informacion mora... Kanë që masa shumë të mëdha të marrë nga ana e policisë, mbi 1200 efektiv që janë angazhuar për ndeshjen sot. Jo, më bëm përshtypje kjo pjesa që sepse masat kanë qenë dhe më herët, por kemi pas shumë flakadan në fushën e lojës, ndërkohë që sot pak me ajsa ndoqja unë nuk kishte në atë sasi dhe në atë masë që kanë qenë në ndeshjet e kaluara. Për të qëndruar te kjo, është, si që thamë, kam pasur mundësi të bisedojmë me disa tifoz, dhe thash, ne kam marrë një intervjiz vajza, kam marrë një intervjiz djem, dhe janë më të emancipuar, janë më të kulturuar, dhe kur i pyeta nëse bëja një krahasim me kohën kur unë kam qenë në stadium, nëse kishte më ofendime, duke pyeta përgjithsisht vajzat. Ai do t'i pyesim pas në mbarë ndeshje, ata të skuadrës së humbur. Sigurisht që ka ofendim, ofendime sepse është në kuadër të lojës, por dhe vetë sinkronit që ne do të ndjekim tani, e thonë që është ndeshja, në përfundim të ndeshjes ne gjithmonë do të takohemi, do përshëndetemi sepse është gjitha në kuadër të lojës, do doja të ndiqnim dhe sinkronet. Sigurisht. Ndjekim sinkronet e gazetarës Hortensa Budo. Partizan ole, ole, ole. Partizan ole, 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 ole. Shpresoj 1-0 për Partizanin, normal. Tifozët më zjarë, besoj e dinë gjithë, janë shifë në gjyën dhe kupto vetë, Partizani, shumë. Edhe kanë koreografi më të bukurë, që bajnë gjithë mund ato, po dhe të janë, nuk është se janë tifozët mirë, dhe ato janë, po, jo në krasim me Partizani. Ja, kam qenë në qyë e vogël bashkë me familje dhe do të ndjek diri për përjetësik. Shumë. Për diri se jemi këtu nga që këtu në Shqipëri është si tabu që femra nuk duhet të vinë të ndjekin futbolin, po unë jam i fanse të shmentur, gjithë familja ime është dhe kemi marrë dhe fëmijet e vegjël. Unë mendoj që do fitojmë dhe e meritojmë gjithmonë fitoren, i kemi rrahur gjithmonë në këto tifozët e Tiranës 8-2 në për derbje dhe asë që nuk diskutohet rezultati do tjetë në favorin tonë. Edi, kam pasur në fakt edhe një komunikim me drejtoreshën administrative të skuadrës së Tiranës, Goldi Alili, por edhe gjatë intervistave të djeshme, si të trajnerit Orges Shej, po ashtu dhe tek Giovanni Colella, më tepër se gjithë e curia më pashme, apo ajo pas derbit vlen vetëm kjo ndeshje. Pse kaq shumë rëndësi për një tre pikësh?
Jo, nuk është një 3 pikë i zakonshëm derbi, pavarësisht se vlerën e 4 pikë, por për momentin që po kalojnë të dyja skuadra, sepse mos harrojmë që vijnë të dyja pas humbjeve. Për më tepër Partizani besoj se ka më tepër domosdoshmëri fitore në këtë takim, sepse ndeshja në kup Lëkundi ndjeshëm stolin e Kolelës, i cili le themi ishte fare pranë largimit dhe një humbje sotme do të firmoste largimin e tij përfundimtar nga dhe të pakthyeshëm nga Partizani. Ndërsa Tirana, pavarësisht humbjes, është në vendu parë, edhe në qofse do të humbas me Partizanin, sërish do të jenë në të njëjtën kuot pikësh, nuk e ka atë presion, besoj se do të jetë e kënaqur edhe me një barazim, por që dihet mënyra se si trajnerët kërkojnë që të motivojnë lojtarët e tyre në prag të derbit, është e tillë përcjell ndjeshmëri që një fitore në derbi të jep një shtys edhe për pjesën e mbetur në të kampionatit. Asgjë nuk mund të konsiderohet e mbyllur, cila do që të fitojë dhe cili do qoftë rezultati në këtë përballje, sepse dihet që përveç pjesës së mbetur të kampionatit do të jetë edhe një derbi tjetër që do të luhet, pra derbi i katërt, fazën e katërt, kështu që asgjë nuk mbaron me kaq. Por kemi të dyja këto skuadra, si Partizani, si Tirana, me ato lojtarët të mos harrojmë që janë larguar Xhixha dhe Skuka, dy futbollistët të cilët kanë vënë, le të themi, kanë firmosur golat e vetëm në dy fazat e para, të dy nuk janë. Sot doli në skemba, pritet çfarë do të bëhet tek Tirana, kush do të kundërpërgjigjet, do të ketë gola të tjera apo jo, por që ndeshja e derbis sido kanë specifikën e veçantë dhe kjo dihet tashmë botërisht që ju jep një moral më tepër për pjesën e mbetur të sezonit, për ndeshjen pasardhëse të paktën. Rrezikon shej nëse ndeshja përfundon në këtë rezultat apo më tepër për një fitore skuadrës së Partizanit? Jo, është i vetmi në këtë moment që edhe sikur të humbas Tirana, nuk shej absolutisht nuk rrezikon sepse është brenda objektivit, është një rezultat rezultati mban në lojë skuadrën e Tiranës për të qenë sërish pretendente për të fituar titullin kampion. Vllaznia sërish u ndal pas Egnatia është afruar disi, por Egnatia nuk e ka synimin për të qenë ajo kampione. Pra lufta do të vazhdojë të mbetet midis Vllaznisë, Partizanit dhe Tiranës dhe njëra nga rivalet sot ngeci. Kështu që besoj se Tirana e kënaqur do të jetë me barazim, por shej absolutisht që nuk rrezikon sipas gjykimit tim, nuk është ende erë dhe shumë shpejt dhe do të ishte gabim fatal, por jam i sigurt që nuk ka ndërmend asnjë nga drejtuesit e Tiranës. Dhe nuk ja kam vënë fitoren objektiv kryesor. Mbeten edhe 4 minuta fakt deri në përfundimin e pjesës së parë. Gjithsesi unë dua dhe mendimin e regjisë të ndjekim pak se çfarë ka deklaruar pra drejtoresha administrative e skuadrës së Tiranës Goldi Aldiri vetëm pak orë përpara kësaj sfide. Realisht është një ditë me një ngarkesë të veçantë emocionale, për vetë historikun që mbart, le të themi, kjo ndeshje, por ne ndihemi tamam si në shtëpinë tonë, ndaj edhe themi aty ku luhet Tirana, kudo që ne jemi eksaktësisht jemi për të mbrojtur identitetin bardhë dhe blu edhe për ta lartësuar atë. Pa diskutim, unë e them edhe do të arrithem sa herë të njihet mundësia, tifozëria e Tiranës është ajo më me zë dhe ajo më e flakta. Flasin vetë faktet edhe flasin vetë, le të themi, vetë tribuna flet. Ndoshta unë, nga që jam edhe tifozë e Tiranës, për vetë se jam një zyrtare e klubit Tiranës edhe një vullnetare përjetshme, ndoshta më lëvërdis ta them këtë, por jo flas me bindje se flasin statistikat. Nuk më pëlqen të bëj parashikime, unë di të them që çunat futen aty për të djersitur atë fanell emblematike dhe për të lënë shpirtin në fushë edhe për garën. Ajo e di çka folëm, që përmendi dhe Goldi Alili për këtë përballje me. Por duke përmendur në një farë mënyrë për tifozërit që rivaliteti qëndron mes tifozërive me sa duket. Jo më tepër mes dy skuadrave. Jo, dhe e di çfarë më habi ndjes, pa dhe më pas mund ta vijosh. Përmendet Partizani dhe Tirana. Dinamo sikur shlën shumë hapa prapa, shumë metra prapa, nuk e di pse. Po sepse vet oscilacionet e Dinamos këto vitet e fundit, Dinamo vetëm vitin e kaluar ishte pjesë e Superligës dhe si vjet është sërish në kategorinë e parë. E ka nxjerr vet jashtë skuadrën e Dinamos, jashtë kësaj treshës së kryeqytetit. Kështu që Tirana Partizani mbeten dy skuadrat rivale me dhe që kanë tifozërinë më të lartë në Tiranë.
sepse Dinamo pavarësisht ka një numër të madh mbështetësish, por nuk është në nivelin e Tiranës dhe Partizanit në ndeshje të tilla. Kështu që po rivaliteti është gjithmonë, rivaliteti është më i jashtë për vetë historikun që kanë sjell përballjet midis këtyre të dyja skuadrave. Dihet që në çdo sezon do të ketë ndeshje me polemika të shumta midis Tiranës dhe Partizanit, do të ketë çdo ndeshje është një histori më vetët. Mos harojmë që pak të nuk kujtoj ndeshjen e fazës së parë, Tirana arriti fitonte 2-0 në inferioritet numerik gjatë gjithë ndeshjes. Pra një ndeshje nga ato që ndodhin rall, arriti të fitonte të tishnonte 2 herë Partizanit që pavarësisht se ishte me një lojtar më pak. Kështu që Partizani u hakmor fazën e dytë me atë fitore minimale. Pritet revanshi në këtë ndeshje, varet se kush o cila skuadër do të fitojë, por rivaliteti vijon të mbetet i madh, jo vetëm tek tifozët, por edhe tek lojtarët. Po shikosh edhe deklaratat e ditëve të fundit kanë qenë të ngarkuara nga ish futbollistë që kanë veshur fanellat e dyja skuadrave gjatë gjithë kohës, që tregon atë ndjesinë dhe ndjenjën që kanë futbollistët që mbajnë veshur fanellat për kacja. Ndërkohë, Hortensa duhet pjesë pak, duke i lënë pak më njërë të dy skuadrat, nuk e di, këto ekipet e tjera të Superligës tishe, pasi edhe Vllaznia është në atë valen, do të quajmë ne, për trofeun, edhe pse është shumë shpejt për të folur, po ashtu edhe skuadra e Ignatias apo shëndron më tepër vetëm për qytet. Ti e the shumë mirë në fillim të kësaj, Partizani dhe Tirana i kanë lënë në hije skuadrat e tjera, gjithë fokusi, gjithë vëmendja është tek këto dhe mbesoj se duhet shumë punë nga ana e tyre që të arrijnë dhe të marrin të njëjtën vëmendje dhe të krijojnë të njëjtën tifozëri siç kanë Tirana dhe Partizani. E di çfarë më habit mua se si shpjegoj që një ndeshje e ndan gjithë qytetin në dy pjesë. Se për shembull nuk ishte tifozë e Tiranës. Çfarë mund do të pëlqejë në anën tjetër? Unë vetë domethënë nuk është se jam një mbështetës i dyja skuadrave realisht. E tham, këtë ndeshje, përveç se rezultatit është tifozeria jo që është një shtys akoma dhe më e madhe. Dhe më shumë se sa mund të fitoj Partizani apo Tirana, janë më shumë konkurent midis tifozerive. Kështu që nuk besoj se ka ekipe shqiptare me një tifozeri kaq të zjartë dhe të flaksa që është qoftë Tirana, qoftë Partizani. Shoh, unë këtu mendoj se mund të hasim pak diskutim. E di, sepse edhe gjatë bisedave dhe me kolegë tjerë, apo edhe pjesë të skuadrave tjera, më njëherë, sa po përmendim derbin, përmendin edhe tek skuadra e Vllaznisë, citojnë apo më sakt, pojnë për tifozërin e tyre, edhe tek skuadrat e tjera, edhe skuadra madje që kanë rënë nga kategoria, prap kanë mbështetjen e tyre, Skënderbeu, Skënderbeu, Dinamo. Nuk po them që nuk kanë mbështetje, por ja, derbi e tregoj, unë derbin e midis Tiranës dhe Partizanit do ta krahasoja me të njëjtë me atë atmosferën që krijoi kur u zhvillua Feyenoordi dhe Roma, është e njëjta atmosferë. Mos them që tifozët e Partizanit organizojnë koreografi një atmosferë akoma dhe më të zjarrt se sa të Feyenoordit apo të Romës, se të Romës ishin pak më të qetë, do të krahasoja me të Tiranës. I ke lavdëruar gjithë tifozët e Partizanit, por kjo mendoj se në krahasuar me stadiumet i ndërkombëtare e di është diçka normale, mund themi, pjesë e koreografisë, tifozërive dhe gjithçka tjetër. Në Shqipëri duket se mbetemi pak prapa. Përveç këtij derbi që tha shumë sakt, kolegja, pjesa tjetër e skuadrave janë disi larg. Janë të pakta skuadrat që kanë tifozë që i ndjekin, gjithmonë është përmendur dhe është marrë rasti i Erzenit Shijakut, ka tifozë besnik të cilët e ndjekin në çdo stadium ku shkon dhe mbetet një gjë për të përshëndetur kjo e tifozëve pavarësisht rezultatit të skuadrës së tyre, ndërsa Partizani dhe Tirana, problemi që kanë me stadiumin, me atë që mbushjen e stadiumit, nuk është se nuk shkojnë, po shkojnë vetëm ata që janë fanatik të dyja skuadrave, ndërsa në ndeshjen e sotme, që është një ndeshje specifike, janë njerëz që mund edhe të mos jenë tifozë fare, po shkojnë thash për atë ambientin që të ofron stadiumi i Erlbenia. Dhe prandaj ndeshje të tilla ne kemi nevojë për ndeshje të tilla, por sepse përcillen shumë mesazhe dhe vetëm të mira kemi, por në dallim nga le të themi nga sepse përmendën rastin e stadiumeve ndërkombëtare në ndeshjet e kampionateve të huaja, un kam vënë re që niveli i dhunës verbale është shumë herë më i lartë se niveli i dhunës verbale që kemi ne në Shqipëri. Në mendimin, në gjykimin tim, është tifozët shqiptar mjaftojnë me atë pjesën le të themi që kanë inate brenda njëri tjetrit, po
Por brenda një kuadri normal dhe një gjuhë të pranueshme, sepse në fund fundit janë në stadium, nuk janë në teatr. Por që me atë sa un kam ndjekur në stadiumet e UEFA, kam vënë që tifozët shqiptar janë shumë herë më të emancipuar në këtë drejtim. Nuk janë të dhunshëm në atë shkallë, ne pam fare mirë se çfarë ndodhi në finalen e Europa League, që Conference League u zhvillua këtu, por edhe një javë më vonë se çfarë ndodhi në finalen e Champions League-s, ku nuk munguan ato përplasjet e dhunshme. Ndërsa këtu përplasjet e dhunshme janë shumë të izoluara dhe jo në atë nivel sa të për të qenë alarmante. Në qoftë se do të emancipohen do të emancipohet tifozi me ndeshje të tilla të kësaj natyre, pasi ç'është Partizani Tirana, ku predominon pjesa e tifozve asnjanës familjar, të cilët shkojnë aty për t'u argëtuar, sepse realisht ky është edhe episioni i futbollit fund-fundit, shkosh shikosh një ndeshje futbolli dhe të argëtohesh. Po pra, në fakt shumë për duhet të përmendur pavarësisht se gjatë këtyre viteve të fundit ka një ndryshim, më parë mund ta apojnë dhe ta konfirmojnë gjithë që nuk mund të shkojë dot me familjen në stadium, pa filluar ndeshjen nisin ato sepse ishin ofendimet. Sot i pyet. Sot nuk ka. Jo, sigurisht, ofendimet nuk mungojnë, por është shumë herë më ndryshe, sepse më para ishte e vështirë të shkonte një vajzë në stadium, sepse kishte shumë ofendime, jo për të, por nga ana e tifozërive, sot kishte vajzë në stadium, sot kishte familjar në stadium, dhe kjo për faktin sepse kanë ndryshuar, janë emancipuar, dhe arrin të bëjnë dallimin midis lojës dhe midis gjës personale, nuk kam si ta kthejmë personale, kur është thjesht një ndeshje futbolli, janë tifoz të zjarrt për një skuadër, kështu që ka ndryshuar edhe ajo koha, sepse këtë më kujtoi u goditën dy portierët Bekaj dhe Recepi, më kujton ato kohërat e arta kur tifozi godiste me gur nga shtëpia e tij futbollisti. Natyrisht që kjo është më e rënd, pra pjesa kur preket lojtari në fushën e lojës, kjo është absolutisht e papranueshme, ndërsa pjesa e të sharave dhe ofendimeve gjithmonë brenda një konteksti të caktuar, sepse këtu eshara është jo sepse e ndjen, po është një eshar që duhet të shash për momentin. Hobi. Jep një kënaqësi aty. Sepse je në stadium, e unë thash, ç'a pret në stadium? Ç'a që dërin njerëzit të vetëm të duartrokasin nuk shkon, sepse është vetë stadiumi i tillë që të jep atë të shton adrenalinën që ti të fillosh të bërtasësh, të ulërasësh, të përkrahesh me gjitha fuqitë tua, skuadrën që ke. Ajo nuk ka asgjë të keqe në këtë moment. Por në momentin që kalon përtej kësaj dhe godet lojtarët në fushën e lojës apo arbitrat apo hyn tifozët në fushë, to pastaj janë të papranueshme dhe cënojnë lojën e futbollit. Siç ndodhi me portierët në fillim të kësaj ndeshje. Padyshim, por ajo që më habit është sepse menjëherë vendosen 1000 efektiv. Dhe çuditërisht kur fillon një ndonjë lloj përplasje në përfundim të ndeshjes janë gjithë brenda, ndërkohë në të tilla raste nuk mund të shmangen dot. Sepse vitin para nuk e di a kanë qenë apo jo 30 efektiv policie në një ndeshje. Këto stadiumet ishin një mur. Nuk mendoj se është problemi i organizimit të menaxhimit të ndeshjeve nga forcat e sigurisë të paktën në ndeshje të tilla. Bashkë kemi qenë ndjes në studio, kemi raportuar pak ditë më parë 3 raste dhune vetëm brenda një fundjavë. Atëre ta ndajmë këtë pjesën sepse në Tiranë dhe në përgjithësi dhe në Super League gjëra të tilla nuk janë shumë të rralla dhe nuk para ndodhin. Ajo rastet që ne kemi përmendur bëj fjalë për kategorinë e dytë, pra shumë larg vëmendjes mediatike dhe ka ndodhur edhe në futbollin e moshave që është akoma më e papranueshme. Por në Super League, le të themi, po dhe në kategorinë e parë, mendoj se është ndeshjet menaxhohen shumë mirë nga ana e çështjeve të sigurisë, nuk kemi pasur problematika që kanë shoqëruar ndeshjet në sezonet e kaluara. Unë personalisht e shoh si një përmirësim këtë pjesën që është bërë, ku janë, le të themi, stewardët ata që merren me pjesën e sigurisë, ndërsa forcat e policisë janë jashtë ambienteve stadiumit dhe hyn vetëm në momentet kur e kërkon rregulloria, tashmë ashtu siç ka ndryshuar. Por që e shoj një gjë normale dhe nuk është sepse kemi parë në ndeshjet edhe në kampionat botëror tifozë që futen në fushën e lojës. Kështu që këtu tek ne këto gjëra janë ende shumë larg ose të paktën na duken ne për shkak të masave shumë të mira të organizimit që ja marr, sepse nuk mund ta anashkalojmë të themi që tifozët jon ose mbështetësit e skuadrave tona janë të emancipuar. Jo, po është edhe
Janë edhe masat organizative atë okay, bënë, që kanë bërë që... Pa dëshim, jemi drejtë fundit, Orten, sa këtë diçka për shtuar? Jo, unë shpresoj që ndeshjet vazhdoj këshumë, me gola më shumë, po për Partizanin. Okay, do t'ju falenderoj së ishte dyve që ishit pjesë e kupit sportiv, është gjithmonë kënajsi. Ndërkohë miq, kjo është Hapësira Sportive, folëm në fakt sa i përket derbit mes Partizanit dhe Tiranës, incidentet, po ashtu dhe ajo që ka qenë gjithë atmosfera në nisje të kësaj përballi, ndërkohë, po ashtu dhe nesër do të flasim për të analizuar të dyja skuadat, më tej për të folur edhe për UEFA Champions League. Ndërkohë, unë ju uroj një mbrëmje të këndshme dhe nga unë Enrico Gabaj natën e mirë.